Tere, përshëndetje gjithëve për prezencën tuaj këtu në këtë konferencë për shtyp, ku edhe siç është anoncuar sot, përpara jush do të jetë trajneri Sulejman Starova në prag takimit që skuadra do të zhvillojë nesër ndaj Lushnjës. Trajneri Starova do të jetë në dispozicionin tuaj, për pyetje mund të fillonin me radhë. Starova dy lojra shumë të mira me kusin me Skënderbeun, por pashpërbëra me pikë me rezultat. Lushnja vitamina e duhur për bërkthesën në të drejtim. Qofse do të vazhdoj logjikën e pyetjes për dhoni përgjigje edhe më të saktë që janë dhe që pas mini fazës në Turqi, skuadra në gjitha takimet ka luajtur mirë, më shumë se mirë. Edhe ka një kontradikt ndërmjet lojës mirë dhe pikëve të grumulluara. Dhe ato që ne kemi i dim, e kam thonë dhe herë tjera, kanë qenë dhe kushtet tjera, që kura në bëhet analiza, pra në rezulton që dhe faktori jashtëm në ka ndiku. Rëndësishme është që skuadra vazhdon të mirë dhe duhet që më në absolutë të vazhdojmë me këtë rrugë dhe thuhet zakonisht në futbol, që me lojrat mija vjen dhe rezultatet. Kemi ndeshjen e radhës, është një ndeshje shumë rëndësishme për ne, për nuk mund themi për të bërë kthesën, por për të marrë 3 pikë dhe vlefshën se duhet një kampionat që pikët vlen apo jo. Kemi pas dy herë shansin për të kaluar direkt në vend tretë apo afër dhe vendit dytë me 1 pikë dhe nuk e kemi realizuar e përsërisë edhe për arsye të ndryshme, jo vetëm për të metat tona, si më thonë. Do të luftojmë deri në fund fare, po konsolidojmë një skuadër. Dhe do të luftojmë për këtë objektiv që kemi për pjesëmarrjen e Kupës së Evropës, sepse është e rëndësishme për klubin dhe për lojtarët, sigurisht. Shpresojmë që në vazhdimësinë e lojrave të mira të arrijmë dhe rezultatet. Goli gjithsesi mbetet problem, si mund të ndryshojmë, gjen me vështirësi Partizani golin, pavarësisht krijon shumë volum, do vetë portën me gjithë atë numri golave mbetet problem. Si mund të është një problem një gjithë sezonit këtu, por si është i konstarovat, qëfar mund ndryshojë? Po, unë nuk jam duke pa një skuadrë tjetër që është mund të them flamurtari që është një skuadrë që për lufton edhe për trofe, që ka bëdhe që ka problem shënimin e golit, që ka thuet të karozën e plot, edhe ne kemi. Pse e thash këtë gjohë? Mora shumë flamurtarin, për nuk është edhe Skënderbeu i vëndit parë, po bënë në i goleada. Ka lidhe, sigurisht edhe me të kalume, sepse kur shef gollet e shënuar, gollet e pësuar, vërtet ajo është i tregus që tregon që skuadra duhet rritet në këtë drejtim, është më e kollajshme edhe rezultatet janë më të shpejta kur flitet për faktorin gollet pësu. Për faktorin gollet shënum, ka shumë arsye. Nuk është se ne jemi të kënaqë me lojtarët praktikisht për rendimentin që ka dhënë, po kanë mundësi të japin dhe më tepër. Edhe po bëjmë përpjekje që këtë lloj tregusi që është shumë determinant ta korrigjojmë, sepse edhe me një diferencë vogël gola fitohen ndeshjet me anë pikët. Nuk pritet ndonjë bum i madh, sepse në kushtet kur Trashi është blesu pozitiv, Asami pozitiv, Progni pozitiv, Bardi pozitiv, Lukasi, Besardi, apo të gjithë ditarët Ramadani, këto që janë pjesë e sunë, për bëjmë përpjekje. Edhe i takon dhe këtyre sigurisht që të bëjmë diçka më tepër edhe në drejtim gjetjes së rrugës së jetës. Po. Si është gjendja e skuadrës sa i përket dëmtimeve dhe mungesave sa i përket penalizimeve me karbon? Po rikuperohet Kalari, Shani vazhdon me shpresë se do t'i afrohet skuadrës për t'u stërvit bashkë me lojtarët e tjerë. Kemi rikuperuar një aty lojtarë që kanë qenë të dëmtuar, nuk është se është një problem i madh për momentin tash. Ndërsa
si ishte pyetja e dytë? Mungesa, janë rikuperuar të gjitha, panikuarit, janë të gjithë në dispozicion për dëshimin e lushjes. Po, nuk është një problem, përmena çështjen e kalarit që është afruar sot, ka është stërvit komplet me skuadrën. Çani jo, thash, nuk akoma nuk është i gatshëm për të stërvit me skuadrën. A ka ndonjë afat Çani e di që edhe ju jeni mërzitur me këtë pyetje se bëhet për herë? Po, nuk e di tash, varet edhe nga ai, kam folur edhe me atë direkt që do të ishte mirë të fillonte, por fakti që nuk po fillon akoma me skuadrën është shqetësues. A ofron një rrezik lushnja? Do të pare punë sa do keni të njëjtin motivim, sepse tham dy ndeshje shumë të mira me Kuksin dhe Skënderbeun, por kanë tjetër motivim, a rrezikon deri çik motivimi? Dhe fakti tjetër që ndoshta mund të ketë edhe çik më shumë presion te Partizani, sepse kjo është një ndeshje absolutisht për të fituar. I that tamam si specialist. Lushnja është një skuadër që duket që është kandidate kryesore për të ranë kategoria, për fatë keqë. A të thamë për fatë keqë, sepse është një skuadë që përbashkon një qytet që do shumë futbolin, dhe fakti është që Lushnja Vlorë ka luajtur mirë. Ka qenë në rezultatin 1-0, dhe në minutat shtesë, Vlora u qetësu, si me thonë, mas minutës 90, apo jo. Është mundur në Lushnjë pa tifoza, ka marrë pikë në Durrës, kështu që në qofë se ka ndeshje delikate për neve, është ndeshje Lushnjës. Lojtarët janë, është punu shumë për ta konsideru, edhe kemi krasu si me shprejën e Spalletit Interit, që si kur lujmë me Realin e Madridit, sepse tre pikët janë njësoj si me vendin e parë me Skënderbeun, edhe në kushtet që tre pikët janë flori për gjitha, edhe vlerësimi jonë është maksimal, sepse praktikisht Lushnja ka dhe disa lojtarë cilësorë. Nuk po përmend emra, sepse po të përmend një ose dy, nuk të qumtohen për tjerët, kështu që po e them me bindje që ka dhe me zi presim që përballemi edhe të marrim tre pikët, se tre pikët janë shumë vlefshme për të konsolidu punën, për t'i dhënë më tepër besim, edhe vetë lojtarët marrin më shumë besim. Shpresojmë ta kthejmë tifozët, sepse u bë një kohë gjatë që kur them faktorë të jashtëm kanë parasysh edhe kemi luajtur kaq kohë pa tifozë, apo. Se tifozi i Partizanit, Guerica dhe gjithë tjerët janë lojtarë vërtet lojtarë 12. Bën diferencë edhe me shumë skuadra të tjera, kështu që në mungesë të tyre shtohet vështirësia qoftë edhe për motivet, sepse edhe kanë qenë më prezente, erdhën në kosh, për nuk e di, a do t'jenë prezente edhe ndeshje me Lushnjën. Kështu që ne kemi, e zi presim, dhe me thonë, që funit kjo është i spektakël, dhe pa ato, se si duke, dhe me thonë, Lushnjën në Tiranë, dhe një gjosh vëtë në tifozat kundështarë. Kjo është realitetin. Profesor, shembulli i luftës fazës para, të shërbesi një motiv për këtë ndeshje që ju tjeni më të motivuar? Unë sa për e dhash përgjigjen, kur bona krasimin që Spalletti përdori me Beneventon që përluj me Real Madridin edhe unë kështu thënë. Nuk ka kokër mrapa e dim gjithë kush është. Vërtetova, kemi bisedu dhe me skuadrën në njofim ekipin e Lushnjës, ju thash që ka bodhe neshtet mira, ajo që është shef e shikon që është në fund, që është duke ra nga kategoria. Por lojrat e Lushnjës, për shumë, ishte shumë afër fitores në Durrës, është i tregus, ka lytë mirë në Vlorë, është tregus, ka lytë pa tifozat, ashti, shu që vështësin e ka. Sa për e thatë dhe ju, që nga kesa psikologjike është miletare tonë, jo se nuk kanë nga kesa psikologjike, edhe letarët e Durrës, sepse ato dhe ato kanë objektive në tyre për të lytë mirë, por janë më të zhvesh nga nga jonë, thamon. Shë kjo është... Presionin e zonës poshme? Ja. Se ta të pësynem e ropën, që e 7 pike mbushme, i druni dhe një... Ta shi t'jem korekt, se nuk nga shko menja atje. Ndoshta më ka shku menja kur mora ekipin fillin. Por duke pa
lojtarë duke pas skuadrën kanë besim, do të thonë që sigurisht edhe në rast se nuk dëmtohen, ja. Tashi unë me gjyqtarët nuk merren, do të thonë kanë bë besim, do të thonë që nuk merren sepse merren drejtues të klubit, po në rast se na rezulton që do të jetë gjykimi, do të ketë ndryshime rrënjësore pozitive, i kam jo unë vetëm, i ka gjithë skuadra i ka besimin e plotë që ne mund të kapim atë objektiv që kemi. Beson gjyqtarët mund të u pengojnë në kapin e Evropës? Është faktori kryesor, me thonë drejtën, sepse unë mas nesës për t'u këthy, për t'u përgjith pytjes, nuk dashi deklarat nuk kam ndryshu, nuk kam ndikun në rezultat gjyqtari, nuk du të qofë asir episod. Praktikisht unë i pash, ato i pash dhe edhe pash edhe konstatimin e gjithë specialistëve apo jo për ato që ka ndodhur. Edhe ajo pres një reagim edhe nga ato që merren me edukimin e gjyqtarëve, ndoshta edhe ndonjë nuk do ishte keq edhe ndonjë falje nga ana e drejtuesve të garës, ndërtim të drejtuesve tonë klubit, sepse është diçka absurde kur në një ndeshje të gjitha rastet e evidentuara të jenë vetëm nga një krah. Në kosh ka bërë përshtypje vetëm kjo gjë që domethënë si ka mundësi që gjatë 90 minutësh problemet ishin vetëm në dëmtonin. E them prapë që s'ka ndikuar në rezultate, po janë shumë ato dhe që duhet rregullu. Dhe kjo është prekupim për ne. Pa më shqisë se ne punojmë çdo ditë me militarët, me gjithë që të ruajnë qetësinë, po kjo është realitet. Shpresojmë, po ne e them, shpresojmë që do të kemi gjykime të mira dhe me në kushtet që jemi ne në këtë kampionat. Në rast se gjykimi nuk është sepse diferencat janë shumë vogla. Në rast se gjykimi është i drejtë, skuadra që është pak më mirë se teta dhe mund ta marrë si mas logjikës të përbërjes apo të gjendjes që ka. Por në kushtet e një gjykimi njerëzor në dëm të një skuadre që mund të jetë më e mirë se tjetra, bëhet një faktor shumë i rëndësishëm gjykimi. Ky është realiteti. Profesor, ekziston një shoqat trenierësh që edhe voton në asamble, por kalon gati një javë dhe nuk ka asnjë lloj reagimi në mbrojtje të një incidenti që ka ndodhur me një kolegun tuaj në Shkodër, Rez Gjokën. Nuk ka asnjë lloj qëndrimi. A mund t'ju themi gjë tjetër që nda kesh edhe si lajm? Unë nuk di t'jem thirë në jenë e imbledhjet shoqatës të njerëve. As një herë. Zdo komend besu. Po, incidentet si e kërësore dhe ka ndodhë nda jenë ju t'ki në rrasë e gjërë? E di kur ka ndodhë, ka ndodhë me shumis, nga 90 dhe nga 2000, ke prasysh kur vishin fortët, gjyshin penaltin, e pritëshim sa të marrëshin gjyshin penaltit fortët, ose i mërëshin topat fare dhe ikshin. Ky rast është pa precedent ditë sotme që dëmton imazhin e gjithë edhe të vendit dhe futbollit tonë jashtë, sepse një episod i vogël ndikon edhe jashtë. Me siguri që do ketë reaguar dhe shtypi, ju mund t'jeni më në korrent. Qa të them atë e vërë? Shpresojmë që të harrohet sa më shpejt edhe unë kujtova se ishe dëmtu në esi, po shqyqyr që aji nuk është dëmtu, se më thani, jo, thasë është spital nga plagosi, po shqyqyr që pas ka shpëtu e jarë. Ok, mërë, falim dhe. Falim dhe t'ju. Gjithë e mirë, shumë. Shumë.